Fredi Beleri, kandidat i koalicionit Bashkëfitojmë, është kryetari i ri Bashkisë së Himarës. Pas përfundimit të numërimit të kutisë së fundit nga ambientet e paraburgimit, Beleri ka shpallur fitoren në zgjedhjet e 14 majit. Beleri ka fituar me një diferencë të ngushtë votash kundrejt kandidatit socialist Jorgo Goro, konkretisht 19 vota. Jashtë qendresës së numërimit, mbështetësit e tij kanë mirëpritur këtë rezultat me fest. Disa prej tyre kanë hedhur valle me këngën e Spiro Milos. Spiro Milo, nën parullën e njohur kriminale greke, vdekje ose grek, kreu masakrat shnjërzore mbi popullsinë civile në Shqipërinë e Jugut gjatë luftës së parë botërore. Teksa i vet ndodhet në ambientet e paraburgimit në faqen e disgjyrtare në Facebook, është publikuar një postim ku Beleri falenderon votuesit e tij. Demokracia fitoi, Himara fitoi, mirënjohës për gjithë ata që treguan burrëri, i mirë kuptoi të gjithë ata që terrorizmi u mundua t'i nënshtroi, sot nuk ka humbës dhe fitues, janë të gjithë qytetarë të Himarës dhe unë kryebashkiaku i tyre, dhe si i pari mes të barabartëve do të përparojmë së bashku, që të bëhemi akoma më të fortë në mbrojtje të demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Kryetari i partisë nën të cilën Beleri kandidoi, PBDN-ja Vangjel Dule, u shpreh se kjo nuk është fitore, por triumf. U gjendëm në një situatë të paimagjinueshme, ndonjëherë në Himar na kanë mësuar me fenomenin e dhunës dhe të manipulimit të zgjedhjeve, por asnjëherë me rastin ekstrem të arrestimit pa arsye dhe pa fakt dhe prova të kandidatit në zgjedhje. Por është ajo që thot se kur flet populli, nuk mund ta pengoj askush. Është një fitore shumë e madhe për ne, është triumf për Zotin Beleri, është një faqe e re për Himarën. Ndërko ka ardhur edhe reagimi i parë nga Athina, Ministri i Mbrojtjes Qytetarve, Takis Theodorikakos, e ka cilësuar zgjedhjen e Belerit si një fitore të madhe për demokracinë. Qeveria shqiptare duhet ta liroj me njëherë, populli ka folur, demokracia nuk burgoset, shkruan ministri grek në postimin e tij në Twitter. Edhe pse ai ndodhet në ambientet e paraburgimit, Beleri do të qëndrojë në krye të Himarës derisa gjykata të marrë një vendim të formës së prerë. Beleri ndërkohë ndodhet në burg pasi akuzohet për blerje votash.